dhe për të shpallur fituesin apo fituesen, un kam kënaqësin të ftoj këtu në skenë një instrumentiste që gjithë jetën ja kushtoi instrumentit të saj të dashur, pianos, dhe që është zonja Margarita Cristilli, artiste merituar. Dyshim që të katër instrumentistët janë të shkëlqyshëm. Por unë këtu kam vetëm një emër, edhe aty duhet lexoj. Kam kënaqësi t'ju them që i zgjedhur për sonë është i violoncellisti Aristide Prosi. Aristide Prosi! Si duhet si instrumentisti të vitit në çmimet kult. Ndonjë përshëndetje veçantë për të bërë, mikrofoni është për juve. Më të shkurtën e mundshme. Faleminderit. Jeni shumë. Urime, urime dhe një herë ju faleminderit. Urime. Aristide Prosi. Ndoshta. Ju faleminderit. Fale dhe profesionit, un kam kënaqësinë të kujtoj që ky mjeshtër